janë mendime të ndryshme, mendime të shumta, themi kështu. Janë ato proverbat e njohura që thohet 1% talent, 99% punë, cila është më se vërtet faktikisht, sepse talenti i them gjithmonë i them edhe nxënësave, me qenë se jap mësim edhe në shkollë muzikës, i them edhe nxënësave që talenti është ajo çesi thjesht që ta fusësh çesin brend. Pastaj hapja derës edhe kalimi i pragut bëhet me punë. Por artisti duhet një mënyrë të lindë edhe artist. Domethënë këndimi nuk është vetëm teknik, është edhe emocioni se si e përjeton të këngën vetë njëherë, sa je atë aftësi që ta përcjellësh te tjetri. Pastaj në një soprano ose opera nuk ka vetëm këndimin, ka aktimin, ka lëvizjet në skenë, ka histori të pafundme. Domethënë nëse merret një opera, tash jam studime sipër për Lenose di Figaro, operën e Mozartit, në të cilin vitin tjetër do bëhet në Kosovë dhe do kem rolin e konteshës. Patjetër që duhet lexohet koha atje, koha klasicizmit, ishte Mozarti, jeta Mozartit, pse ka shkruar, rrethanat e tija, në çfarë gjendje ka qenë atëherë që ka shkruar ato opera etj. Domethënë janë shumë domethënë gjëra që ndërthuhen njëra me tjetrën. Pastaj pse domethënë ana anatomike, ta dish fytyn e vet, ta dish trupin, sepse si reagon një gjë, si reagon gjë tjetër, kur je ftohur, si të shërohesh, jo patjetër me këto medikamente të cilët janë mundësia a fundit, por që mundohemi që në anën natyrore. Kështu që gjitha këto lidhen edhe përbëjnë pastaj një artist të kompletuar.